Përshëndetje të ndëruar shikues, uroj të jeni mirë ku do të qeni dhe duke festuar në fakt festën e Bajramit, andaj uroj të gjitha tyre që tashmë janë duke festuar. Sot do të flasim për deformimet e shtyllës kurrizore të këndzënësit, e dim që zhvillimi i duhur i fëmijëve është shumë i rëndësishme, andaj edhe ne prindrit, mësimdhënësit dhe të gjithë mbajnë përgjegjësi për zhvillimin fizik të tyre, duke nisur nga qëndrimi i tyre, ushqyeshmëria, gjumi e shumë faktorë të tjerë që ndikojnë. Andaj të ftuarit e mi do t'ju japim më shumë informacione në lidhje me temën që do e diskutojmë. Do t'jetë Dorentina Kabashi, fizioterapeute e ftuara ime dhe Artan Piperko, profesori edukatës fizike. Albiona dhe sot do t'na sjellë materialet që ka përshtatur kësaj teme. Mirëseerdhe Albiona. Mirëseerdhe Amerita. Je mirëseardhur. Na tregua pak si e pritën fëmijët temën, cilit ishin mendimet e tyre në fakt për dollapat e shkollave që tashmë Komuna e Prishtinës ka shpërndarë në për shumë shkolla. Po. Merita fillimisht urim edhe nga unë festa e Bajramit dhe uroj që agjërimit ju është pranuar të gjitha tyre që kanë mbajtur Ramazanin. Ndërsa sa i përket të temës, Merita e kam para fytyrës gjithmonë një fëmijë me një çantë të madhe po aq sa gjatësia e tij. Dhe kur e mendon është vetë si pamje është shumë e keqe. Imagjinoje se çfarë mund të pasojë nga ajo peshë. Në fakt, Komuna e Prishtinës ka bërë përpjekje që të rregulloj këtë gjë në disa shkolla dhe jo në të gjitha. Por që, si pas fëmijëve edhe mësimdhënësve, nuk është që është bërë doja dush, sepse ata fëmijë prapë se prapë dytëron që të mbajnë peshën në katëse të njëjtë edhe kur nuk kanë qenë dollapat, shkaku i detyrave të shtëpisë. Sepse librat, shumë. Po një libër e gjuhës shqipe është bashkangjitur me një libër tjetër në të cilën duhet të kryen detyrat, kështu që gjërat nuk po qëndrojnë mirë dhe dhimbjet janë të pranishme si në shpinë, si në shpatulla e kudo. Po vra, Albiona, edhe nga studimet e OBSH-s dhe rekomandimet e tyre, ka dalë që duhet të jenë të përshtatshme me madhësinë dhe gjatësinë e trupit dhe peshës edhe çantat. Andaj, këtë edicion do e nisim me një material të përgatitur nga kolega ime. Florentina që ka të bëjë me një dyqan, pra tesha vesha, ku se cilin nga ne mund të kontribuojmë nga se fondet e mbledhura u dedikohen fëmijeve dhe nënave që kanë nevojë. Për më shumë detaje, do të kuptojmë nga ky material. Një pjesë të bukur të ditës e kalon në këtë vend që zbuloj krejt rastësisht. Në dyqanin Bamirës, tesha vesha, Luljeta Kryeziu, jo vetëm që blenë, por edhe dhuron rroba. Kur ndëgjova edhe për këtë, drejtën mi u thanë, merri mirë, erda i njofta, janë shumë të kanëshme, janë shumë të mira, janë shumë të afërta. Unë bëj edhe gjana me shumë lulje, me shumë bile kur vjen diçka interesante, vata pa ato, më fëthrasin hajde se kanë marë lullet për lullen, kru që nuk ishte e fështirë që me qenë edhe miq edhe me kesha me to. Koma s'ko e edhe blej, naturisht edhe koma s'ko edhe blej, ju thash që ato gjana të cilat unë i bëj, të thotë zakonisht e di këto edhe vi i marë naturisht. Por çka është tesha vesha? Tesha vesha është dyqani i pamirësisë në kuadër të organizatës AMC, aksione për nana dhe fëmi. Organizatë kjo e cila ka për qëllim për mirësimin e shëndetit të nanave dhe të fëmijëve në Republikën e Kosovës. Në kuadër të këtyre programeve të AMC-s hyn sigurimi i barnave dhe medikamenteve në QKUK, si dhe në qendra familjare të Republikës së Kosovës, pasaj furnizimi me aparatura mjekësore, me inkubatora, termometra. Takimi me stafin e bamirësia që bën me ardhjen në këtë dyqan, Luljetën thotë të e bëjnë të ndihet më mirë se kur. Madje ajo shtyhen edhe personat rreth saj që të dhurojnë për tesha vesha. Për këto rrobat, unë kom misja dhe jashtë shtetit, edhe
nuk më vjen turp me ju thanë që këte e keni bajt bolë dhe ma jepni tash se si ju duhet më, kur që grumulloj, e kom edhe jashtetit edhe aty një i them që neve na duhet këto se janë për humanitet, edhe kom pas raste që mi kanë pru edhe prej si jashtëmi, kur që sa doher që më bin, natërishtu ne i bi këtu, ma ndë gjatë uthimit në për qytetet e tjera të mishtemi, unë grumulloj. Mikesh e donatore e dyqanit që një kohë të gjatë është edhe Jasmina Alio. Ajo thotë që dhurimi i rrobave në këtë vend ja ka rritur ndjenjën e bamirësisë brenda saj. Më ka pëlqy misioni të Shaveshës, e kum kuptu misionin edhe kum fillu me dhuru rroba. Edhe njëtën kohë kum fillu edhe unë më bo një loj reklamuse e dyqanit. Pasi kë e kom kuptu që dyqani nuk është fitim prorës, robat e mija që i dhuroj e di ku shkojnë, edhe e kom hap pak, e kom kriju atë sensin humanitar. Tesha Vesha, duke qeni hapër që nga viti 2016, ka krijuar edhe rjetin e ti të donatorve e madje edhe të vullnetarve. Por si qarkullojnë fitimet që vinë nga shitja e rrobave në këtë dyqan? Të gjitha janë si donacion, të gjitha rrobat prej qytetarëve, edhe bizneseve tjera, sepse kemi pas bashkëpunime edhe me dyqanet mëdhaja, edhe me banka ku kanë shpreh interesim me dhuru rroba, këto shiten me një çmim simbolik, do me thënë me një qmim valid për qytetarë të Kosovës dhe gjitha të hyra, do me thënë kjo është mënyra se si na i fitojmë të hyrat për AMC-n, gjitha të hyrat shkojnë në organizat. Me kalimin e viteve, nisi të rritet edhe numri donacioneve. Bast të statistikave kemi diku 25.000 kg rroba të cilat dhurohen brenda një viti apo edhe më shumë dhe të hyrat të cilat fitohen përmes Tesha Veshës që shkojnë pastaj në organizat janë diku rreth 20.000 deri në 25.000 euro ndihmës për AMC-n me anë të Tesha Veshës. Në dyqanin Tesha Vesha mund të dhurohen e blihen rroba, shitja të cilave shkon si donacion për përmirësimin e kushteve për nënat dhe fëmijët që mjekohen brenda QKUK-s dhe QMF-ve. Jemi tashmë në studio, është koha të nisim bisedën, për të cilin do flasim sot prapër deformimet e shtyllës kurrizore tek nxënësit, kush në fakt i shkakton, cilat janë problematikat, dhe në fakt e ndikimi sportit në këto problematikat e fëmijët. Me të ftuarit e mi do e filloj këtë bisedë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Jeni të mirësardhë, urim e festën e bajramit. Faleminderit që keni gjithë kohë dhe sot jeni me ne. Faleminderit. Do doja të nisja nga ju, ndoshta me që edhe bëhet fjalë për një hulumtim të që tashmë keni realizuar, dhe ka të bëjë me problematikat e shtyllës kurrizore të fëmijët. Pse përzgjodhe këtë temë? Po, si temë përzgjodha për arsye se në praktikën e punës sonë të përditshme vijnë zakonisht nxënës të shkollave fillore dhe të mesme, të cilët kanë hasur tek të cilët kemi hasur do të thotë probleme me deformitetet të shtyllës kurrizore. E kem pa që numri vetëm ka filluar të rritet çdo ditë më shumë dhe si problematik po bëhet çdo herë edhe më prezente në shoqërinë, jo vetëm tonë, po në mbar botën. Cilat janë shkaktarët nga hulumtimit që keni bërë në fakt? E dim që çantat ka qenë tema kryesore e diskutuar viteve të fundit, çantat e rëna, pesha, jo në përputhshmëri me peshën e trupit që kanë fëmijët. A ka ndonjë rregull të shkruar? Po. Zakonisht prindrit kur i sillim fëmijët në trajtim në fizioterapi, fjalia e parte ta është që po ndikojnë çanta të rënda. Po nuk është vetëm ky shkaktari. Shkaktar kryesor është mbajtja e keqe e posturës së trupit, mungesa aktiviteteve fizike dhe pastaj vijnë edhe problematikat nga faktorë të jashtëm siç janë edhe mbajtja e çantave me pesha të rënda. Po ashtu edhe pajisje teknologjike, qëndrimin e tu.
edhe shumë tjera, do flasim shumë çka tjetër. Të kthehemi pak tek aktivitetet sportive dhe rëndësinë që kanë në shëndetin ton dhe të fëmijëve në veçanti. Cila është mosha e duhur kur ne duhet fëmijët i aktivizojmë në sport? Sot do flasim për basketbollin pak më shumë, por meq arsimtar do na thuash të shumë çka tjetër. Po, kuptohet që sporti tash është më i përqafuar nga grup moshat e reja për të gjitha disiplinat sportive, sigurisht që ndikon pozitivisht kryesisht në problematikat e shtyllës kurrizore, sepse vetë fakti që marrja me sport që në moshë të hershme krijon një disiplin, qoftë e mbajtjes së trupit drejt edhe të gjitha teknikat që i zotrojnë në sportet e caktuara. Mendojmë që me sport eliminohen deri diku, por këtu poen të madhe kanë mësimdhënësit, të cilët në fillim të muajit, kur fillojnë fëmijët në shtator, që është edhe me plan program, duhet të bëjnë matje të antropometrike dhe mbi bazën e asaj pastaj caktojnë dhe shohin deformitetet të caktuara të fëmijët, dhe aty është ajo preventiva e parë që mësimdhënësi në bashkëpunim me prindërit duhet të ndikojë që ky fëmijë të trajtohet në mënyrën zakonisht vin te deformimet kifoz apo lordoz, po si do qoftë, ato janë pjesë tjera të mjekësisë të cilat ata pastaj merren. Po, ai vërejnë ju kur fëmijët vinë në trening? Po, ose gjatë aktiviteteve të orëve mësimore? Zakonisht i vrejm, sepse fëmijët qëndrojnë në mënyrën se si që janë mësuar, të qëndrojnë, ndërsa ne si mësimdhënës, si trener të sportit, japim këshillat korekte, përqendrim korekt dhe mendojmë që ato deportojnë tek fëmijët dhe i respektojnë deri diku, por nëse deformitetet janë të një shkallë pak më të lartë, atëherë duhet që të merret mjekësia. Mjekësia. Besoj që këtu ke shumë çka për të na thënë. Në fakt, cilat ishin të gjeturat në disa prej shkollave të PIES që juve që keni bërë dhe sa ka ndikuar edhe ligjërimi që keni mbajtur? Besoj regjia do këtu do na qëtë edhe disa fotografia do të në shfaqë. Fillimisht, kom kërku aprovimin nga Drejtorati i Arsimit, gjithashtu në bashkëpunim edhe me qendrën rajonale të shëndetit publik në Pej, ku ata fillimisht jom befasu kur kom marrë me buket ulumtim, sepse ulumtimet e tila fatkeqësisht mungojnë shumë në shoqërinë tonë në Kosovë. Dhe fatmirësisht e mora edhe aprovimin e tyre, por edhe pëlqimin e prindëve që të kryejmë edhe ekzaminimet fizikale tek fëmijët. Me fëmijët e kom realizu fillimisht një anketë e përbërë nga 16 pytje për t'i parë një hurite dhe praktikat e nëzëndzve në lidhje me deformitetet të shtyllës kurrizore. A kishin një huri atë? Ku fatkeqësisht një përqindje shumë e madhe e tyre nuk kishin një huri fare për deformitetet të shtyllës kurrizore dhe vetëm një numëri vogël e tyre e dinin prafërsisht se çka ishin ato apo se si parandalohen. Cilat janë të gjetura fakt, a kishin trup të drejtë, a kishin deformime, a i adresuat? Pas e përfundova pjesën me anketa, realizova dhe ekzaminimi fizikal, ku përveç ekzaminimit fizikal do thotë i kom bërë dhe matje në peshës trupore dhe peshës e qantave, me pa nëse janë në përputhshmëri me rekomandimet nga OBSH janë lidhje me peshën e qantave, cila duhet të jetë 10% e peshës trupore të nëzënsit, maksimum i lejuar do thotë është 10%, por fatkeqësisht kom hasë se këto norma janë të i kaluar, fatkeqësisht. Sa ishte diferenca e madhe? Diferenca, mund të them për një nxënës i cili kishte një pesh 26 kg, një çantë me pesh 8.8 kg, tash mund të amerë një mend vetë sa e ka t'i kalua jo normat. Shumë e rëndë. Gjithashtu, gjatë ekzaminimit fizikal kemi vrejtur edhe ndryshime në çrregullimet e posturës, më të shpeshtat dhe më të shprehurat kanë qenë skoliozat edhe kifozat. Gjithashtu ka pas ndryshime edhe në lordozën cervikale dhe lumbale. Por fatkeqësisht një pyetje në anketë kam pasur nëse kanë vrejtur ata ndryshime tek vetja apo kanë ndonjëherë dhimbje shpine. 70% e nxënësve janë përgjigjur se kanë vrejt ndryshime ose kanë dhimbje shpine, kurse në pyetjen tjetër pasuese kam pyetur se sa kanë kërkuar ata këshillim profesional në lidhje me këtë dhe vetëm më pak se 20% e tyre kanë kërkuar këshillim profesional. Dhe është vërejtë më fundë se një përqindje shumë e lartë në zënëzve, edhe se janë gjetë deformitetet të shtyllës kurrizore, do të të ti kemi hasë me observim,
një përqindje shumë e vogël e tyre kanë arritë të diagnostifikohen dhe trajtohen profesionalisht nga një fizioterapeut. A keni marrë ju përsipër ndonjërin prej tyre që ju ta trajtoni në fakt, me që keni bërë hulumtimin? Po, kam pas kërkesa prej prindve të nxënësve, por fatkeqësisht dihen edhe kurset ekonomike që janë në Kosovë, kur i kam tregu, kanë kërku këshilla se si duhet të vazhdohet më tej, do të thotë që të trajtohen. Ne të kushtueshme. Po, nuk është që janë shumë të kushtueshme, por marrin kohë dhe unë kam pak edhe motivimi. Do flasim pak sa kohë i duhet një përmirësimi të tillë. Të ndalem, a ishtë dashtur që në kuadër të mësimit të kemi kontrola të tilla? A jeni edhe ju njëri për atyre profesionistë, ju personalisht, po profesionistët edukatës fizike që kishin mujtë me bë një gjithë të tillë? Po, pa diskuti. E thash edhe në fillim që me fillimin e vitit shkollor, është në plan program që të bëhet matjet antropometrike, pra pesha, gjatësia. Dhe aty vret edhe deformitetet saktume të fëmijëve, sepse e vrem ne si mësimdhënës, që vrem që nuk ka një qëndrim korekt. U desha të ndërlidhe me kolegen, është edhe bankat, edhe karikja duhet jenë në standarde për të pas një qëndrim, sepse edhe ata janë shkaktar në thojza për themi për një qëndrim jo korekt. Edhe mësimdhënësit, që fëmija shpenzon diku 5 deri në 6 orë në mësim dhe duhet kemi kujdes në qëndrimin e tij korrekt. Vjen lodhja dhe vjen ai shtrihet e deformohet dhe këtu duhet të jemi pak më me gjet motivacion për një qëndrim të drejtë të trupit të fëmijës. Dhe ne si mësimdhënës të edukatës fizike në matjet antropometrike është edhe ajo rrjeta e pozicionimit ku shohim që mund të ketë deformim të shtyllës kurrizore dhe preventiva jone është që të lajmërojmë prindet. Po, realisht është edhe një gjë tjetër që bëhet fjalë për edukatën fizike, si duket nuk e ka marrë shumë lëndë të rëndësishme, u ajo api një top djemve, një diçka tjetër vajzave dhe nuk e realizojnë, do thot, orën në mënyrën profesionale dhe mënyrën të duhur. A ka ndryshuar, do thot, kjo çështje? Kjo është një temë shumë e gjerë dhe do të na duhet një emision i gjerë për të folë më profesionalisht. Por shumë shkurt. Shumë shkurt. Unë nuk mendoj që mësimdhënësi duhet t'jep topin edhe të largohet mos jetë prezencë në orën e edukatës fizike. Fundja ora e edukatës fizike mund të nënvlerësohet prej dikush, por në brendësi ka vlera shumë, sepse është disiplinë, është sport, është rekreacion, është emocion, adrenalin dhe gjithçka tjetër, por një mësimdhënës që është kreativ duhet të jetë prezent dhe të krijon orën ashtu siç është në plan programe dhe fëmijët e ciklit të ulët janë vërtet në fazat e rritjes. Në rast që kanë probleme të tilla, që po besoj shumica kanë, me çfarë po e themi të gjithë, a mund të jo ndaloj rritjen apo zhvillimin? Shiko, rritja është normale, por problematikat të cilat shfaqen në atë moshë, unë mendoj që kryesore është konsulta me fizioterapeutin, me mjekun përkatës, me ortopedin, të cilët din se si duhet dhe çfarë masa duhet të merren. Por e mësimdhënësit, sidomos në ciklin e ulët fillor, aty ku fillon baza e ndërtimit dhe formimit të strukturës skeletit tij dhe kështu me radhë, aty duhet të intervenojmë momentin që shohim një parregullsi, pra një qëndrim ansor apo një i krusur. Është e thjeshtë për ta shikuar. Një mësimdhënës, një pedagog i edukatës fizike është e thjeshtë për ta shikuar. Po çka nëse krijohet si shprehi, si ta ndërrojmë pastaj? Nëse krijohet si shprehi, atëherë gjithmonë duhet të bëhet edukimi i fëmijës, fillimisht, po edhe i prindit, sepse ky proces nuk përfshin vetëm fëmijën dhe terapeutin këtë rast, po përfshin edhe familjen komplete dhe shkollën, institucionin. Sepse edhe në shtëpi qëndrojmë po ashtu në telefon apo kudo. Do më thonë, kryesoria është edukimi në mbajtje në posturës së drejtë, pastaj edhe marja me aktivitete fizike, dhe nëse është deformitet që është me i theksu, ma i pa tjetër duhet edhe trajtim fizioterapeutik. E kemi një material nga Albiona, vëse ke marru mendimet nxënësve të shkollës Hasan Prishtina, për do lape sa ju kanë lesuar çantat e të tjera. Çfarë na ke sjell sot? Po mirë ta por, për derisa nuk ndryshon sistemi arsimor në Kosovë, atëherë çantat do të vazhdojnë të jenë të rënda pavarësisht vendosjes së dollapave, sepse detyrat që duhet i kryejnë në shtëpi, ju amundsojnë që përsëri ata ti marrin peshën e rënd me vete dhe ana sjelltas. Kështu që le të shohim se çfarë ka ndryshuar.
Çantat nuk i kanë në proporcion me mallësinë e trupit, por prap se prap, peshën e rëndë duhet ta bartin. E ata prindër të cilët janë të lirë në kohën kur të vegjlit duhet shkuar në shkollë. Këtë funksion për fëmijët e tyre e kryejnë që nga shtëpia e gjërë në derë të institucionit. Që kilogramet e dëmshëm të mos jenë më pjesë e rrugës për në shkollë e anasjelltas. Komuna e Prishtinës vendosi dollap për nxënësit e ciklit të ulët të Hasan Prishtinës dhe jo vetëm. Dollapa na ka ndihmu shumë, sepse qenja dollapave të më hershëm ka qenë shumë e keqe, sepse s'kina pas ku mi vendos gjëra që i kina pas nevoj për edukat fizike, për do një pune e gjëra tjera. E gjatë mungesës së këti inventari, voglushet nuk shpëtuan nga dëmtimet. Unë e kum pas atëherë ndhimbje shpatullave, sepse kum pas shumë libra, edhe unë nuk i kum qitë librat në dollap, sepse jam tu që mi prishin. Po tashti jam shumë mirë, nuk kum dhamin shpatullat dhe mu i mi qitë librat sa të doj edhe që kam drynin. Kam pas probleme me shpatullën. Ka dhimbër shumë nga rëndësia e çantës nga librat. Tek disa të tjerë, problemi nuk u zgjell as tani, ndonëse ka prej atyre që këtë lash nuk e kanë më. Në kodë ndo njerë për dhimbje të shpinës nëse bën çantën në vend? Qka thotë për shumë a pak ma gjatë lutë? Bab shpina po mlem, ose po mlamin kam. Mite mi s'kam pas asë janë kesa, ka ndiku pozitivisht, pasi që është gjysma e librave po mbesi në shkollë, po ka nevoj me marë qantat, me kënë më të ngarkume. Situatën e kanë të qartë edhe vetë mësim dhënësit, se me të balafaqohen çdo vitëri. Ashtu si që tjertë mendojnë, nuk është aq lehtësuese, sepse nxënës të librat e njëjta ju duhet me marrë edhe në shkollë edhe në shtëpi. Qose në një libër leximi kemi me lexu, kemi me plotësu diçka, njëtin libër prapë na duhet me marrë në shtëpi, prapë në shtëpi në shkollë. Dollapat kanë lehtu në shtamjete didaktike, ndo një fletore, tepër, po jo librat e domosdoshëm. Ose librat lënd shkatsive që nuk i kemi çdo ditë, ato mujnë milion dollapa. Po barra, po pesha qantës është letu shumë pa. Asgjë më shumë nuk mund të bët, dhe faji mbetët të sistemi arsimor në vend. Numri lëndëve është shumë i madhë, në klasa e tretë i kanë nënë klasë arsimore, që është dashtë ndoshta mu ristrukturu i gjithë sistemi më përmbledh shkencat veç me një libër, shkencat të shëshnore bashkë, që me pas ma pak tekste, nëse cili tekst mësimore ka dhe fletoren e punës ndihmëse, fletoren që shkru në zanëse që çanta vje tepër e randë. Dhe më tha jo veç së është halë i prindve, po është halë i vetë edhe një ve mësim dhanëse, se na vjen keqë për një fëmi klasës parë, a sa gjysa çantës është vetë edhe me nëzje bartë një çantë. Edhe nga ekipët mjekësore, që janë vizituar filloriset, është rezultuar se lëndimët me boshtin korizor janë të pranishme tek shumica prej tyre. Deformimet e shtyllës kurizore është tema që jemi duke diskutuar, pra do doja të vazhdoj me juve, profesor, më na tregu pak për çështjen e aktiviteteve sportive, shumë si shumë aktual janë dhe fëmijët, prindrit me angazhime që i bëjnë ndaj tyre. Sportet e gabuara, na thuaj pak si e vërim që
nuk është sporti adekuat për fëmijën tonë. Që mund është ati shkaktoj problem, jo edhe dobi. Në parim, sporti është shëndet, në parim. Por normal që diku mund të ketë probleme, ku nuk është përcaktu për sportin e duhur. Unë mendoj që marja me sport që në moshë të hershme, mbi gjitha thash krijon një disciplinë, një rregull, edhe fëmia do të ditë menaxhoj me vetveten, me trupin e tij, me shëndetin e tij, dhe mbi gjitha krijon një disciplinë ku ajo do t'i shërbejë në të ardhmen në jetë. Prandaj marrja me sport që në moshë të hershme është e duhur. Ju kisha sugjeruar prindërve që ti angazhojnë fëmijët, sepse duke u marrë me sport më njënojmë, thojza, pa them, kushtimisht, rrugët e këqija që sot i kemi prezent në çdo hap, në çdo rreth ku ne jetojmë, sepse sporti ndikon pozitivisht dhe sjell gjëra të mira tek shëndet. Ku gabojmë me sportin të fëmijë, se ka vite që ne i dërgojmë, më pas nuk shohim ndonjë rezultat, ose nuk i ka pëlqyer, ka qenë vetëm dëshira jonë për të dërguar në atë lloj sporti. Prindet zakonisht gabojnë e çojnë në sportin që kanë dëshirat a vetë dhe jo fëmija. Prandaj duhet me pa dëshiren edhe aty ku i flen fëmija. Me pyetë të dhëtë. Me pyetë. Fëmija e përcakton vetë, e shef vetë në loj aty brenda në dhombë, se qa preferon të luën, të lëvizën, kur del në ambientin jashtë, se prindit duhet të vrenë. A ka moshtë caktuar pri kur duhet filluar? Sa më herët, mami. Që i bje? Që i bje në që... Varet nga dhe nga fiziku, zhvillimi fizik i fëmijës? Jo, ajo po është, po thash, në moshë më të heshme, për shumë, që në bota e ka, që në moshën 5 vjeçare, baby basket, po ama ka kushte, ne nuk kemi kushte, sepse është koshi ndryshe, topi është ndryshe, dhe metodologjia e punës është ndryshe. Ne nuk kemi mundësi të zhvillojmë ata. Pra, që ata... Ne kemi standard, një kosh për të rriturit, për të veqë. Me, po, shpresojmë që do të vinë ditë më të mira, por gjithsesi sporti nuk është si ka qenë, dorën në zemër, ka ndryshime, shikojmë tash repstacionet e Kosovës, ka një ngritje, ka një paraqitje dinjitoze, ka një lëvizje pozitive, po jo në ato dëshira dhe ambicit. Që i kemi ne. Të këthemi edhe pak tek problematikat e shtyllës kurizore, cilat janë më të shpeshta, në spiko pak qëfar janë ato të cilat edhe ju i përmendat, si t'i vremni të fëmijët tonë? Problematikat më shpeshta, apo deformitetit më shpeshta që hasen, jo vetëm të fëmijët, por edhe të adoleshentët dhe të rriturit, janë skolioza, që është lakesa në formë të shkronjës C, apo në formë në shkronjës C, e cila do të thotë e përfshin komplet shtyllën kurrizore dhe deformiteti nuk e përfshin vetëm shtyllën kurrizore, po komplet edhe pjesën e krahërorit dhe të komblikut, tash varësisht në se në cilin region dhe në cilën shkollë është. Pastaj më e shpeshta, e cila është hase edhe gjatë hulumtimit, është kifoza torakale. Jo vetëm në hulumtimin ton, tim që e kom realizu, po edhe në botë, do të thotë kam bërë kërkime dhe kam pa që si deformitet është më i shpeshti. Është kërusja me krah për para në këtë pozitë, ku do thotë për shkak të pozitës së detyruar për një kohë të gjatë, trupi dhe kurrizja merr formën e gabuar të përkulljes. Këtu i përmendëm edhe më herë do thotë faktorët të cilët ndikojnë, është përdurimi për një kohë të gjatë i telefonit apo internetit, ndrimi jo i duhur. Po, qëndrimi për një kohë të gjatë në pozitën e ulur, pozitë jo adekuate e qëndrimit në bankat të shkollës, e përmendi edhe profesori, ku gjatë hulumtimit e kom pa që karrigët e nxënësve janë të papërshtatshme për moshën e fëmijut dhe nuk i përgjigjen do të thotë gjatësisë trupore të fëmijut. Shumë fort. E si të trajtohen këto? Çfarë kohë na duhet për trajtim? Nëse vreme ku kanë fjalën se kur tritëm besoj që është pak më vështirë. Ajo është deformitetet më shpesht i hasen prej moshës 6 deri në 18 vjeç. Kjo është kur fillon edhe procesi i rritjes dhe deri te kryet maturimi i plot i epifizave, që i quajmë ne epifizave kockore të trupit. Deri në atë moment do të thotë gjithçka është e korrigjueshme, por kur kalon faza pjekurisë atëherë kuptohet që bëhet edhe më vështirë dhe ushtrimet e fizioterapia duhet jenë edhe më intensive. Po në rastet kur janë në shkolla edhe më të mëdha, atëherë fizioterapia dhe kombinohet me korsetin.
Por nëse i kalojnë më shumë se 40%, 35 ose 40% të shkollës, për shembull tek skolioza, atëherë këto raste preferohet intervenimi kirurgjikal si alternativa e vetme. Por korsetin duhet me qenë i rregullt me mbajtje, se ka shumë fëmijë që e porosisin, e punojnë, por nuk e mbajnë. Nuk e mbajnë. Po edhe suksesi nuk mund të jetë. Edhe dizajni i korsetit ka shumë rëndësi, do të thotë nga çfarë materiali duhet punuar, se janë pak të rëndë, janë pak të rëndë, po ato, po përderisa është korrigjues, korrektues, atë duhet të jetë pak më rigjid. Por çka mund të ndodhë me trupin ton në rast që mbajmë çanta vetëm në njërin krah? Edhe kjo është e vërtetë të unë LRM tek fëmijët, shkojmë disi me një anë dhe mbetet kjo me dhimbje. Kjo është edhe rekomandimi që ju kom jap edhe prindve, të cilët janë anku për çantat e rënda. Do thotë që mos e bartin çantën vetëm një njëri në krah, sepse dihet se pesha shkon në një anë. Pesha shkon në një anë nën edhe deformitetet shkakton, do thotë drejt për së drejti rritjet e deformitetit. Për këtë arsye duhet të mbahet në të dy krahët, përveç se duhet të jetë më pak se 10% e peshës trupore. Edhe materiali besoj që duhet pasur rëndësi çfarë lloji është. Se kemi shumë të rënda, janë të kushtueshme, un flas për fëmijët e mi shumë shtrejt, por janë shumë të bukura, duken shumë të bukura me po, e kanë konstruktin shumë bukur. Ortopedike, kështu, po, janë të rënda, po. Nuk janë të përshtatshme për moshat. E vërtetë, të flasim më pak për basketbollin, edhe më na tregu të mirat e basketbollit, është vërtet që zgjatemi nëse luajmë basketboll. Çfarë fillon? Zakonisht. Po i pari do të isha zgjatur unë se kam ndjen shumë basketboll, edhe pa diskutim që ndikon, sepse kemi të bëjmë me kërcime, çdo deportime, gjujtje, por gjithsesi ndikon, por jo që të thuhet që sporti i basketbollit të zgjat. Ndikon pozitivisht, nuk e diskutojmë atë punë. E që lëvizje krejt i zgjat muskujt. Me zor. Është shumë normale, po ato janë procese fiziologjike të cilat organizmi vetë vjen edhe nga trashëgimia prindërore, edhe nga mënyra e të ushqyerit, edhe shumë faktorë të tjerë të cilë ndikojnë në rritje, por sporti i basketbollit ndikon, por jo të thuhet që merrem me basketbol edhe do të rritemi jemi 2 metra. Por ka shumë benefite besoj. Po, pa diskutim. E kemi edhe një material tjetër që ka të bëjë pra me zhvillimin e fëmijëve dhe fizikut të tyre, por është nga buta. Është e zakonshme këto ditë të shohësh nxënës të shkollës që mbajnë çanta shpine të mëdha e të rënda. Shumë prej tyre janë aq të mëdha, në fakt sa që nuk mund të mos pyesin veten nëse një çantë shpine e rënd, jo vetëm që mund të shkaktoj dhimbje shpine, por mund të rezultoj edhe në lloje të tjera dëmtimesh, si deformime të shtyllës kurrizore. Përveç efekteve negative në qëndrim, mbajtja e çantave të rënda të shpinës për një periudhë të gjatë kohore mund të shkaktojë gjithashtu një shkallë të caktuar të skoliozës, kifozës ose keqformimeve të tjera të shtyllës kurrizore, edhe pse nuk është e përhershme. Sipas hulumtimeve në botë, në një ditë, një fëmijë mesatar i shkollës studion rreth 8 lëndë të ndryshme. E kjo do të thotë që fëmijët mbajnë të paktën 8 libra të ndryshëm shkollor në çantë. Fëmijët që mbajnë çanta veçanërisht të rënda shkollore, shpesh zhvillojnë një qëndrim të kokës përpara, me trupin e varur përpara në ijet për të balancuar dhe kompensuar peshën e rëndë në shpinë, duke shkaktuar kështu një shtrirje të panatyrshme të qëndrimit. Pesha e çantës së shpinës së fëmijës duhet të jetë përshtatshme me peshën dhe madhësinë e fëmijës. Për fëmijët e moshës së shkollës fillore, një çantë shpine e mbajtur nga një fëmijë që peshon 30 deri në 40 kg duhet të jetë jo më shumë se 2 kg. Shumë fëmijë mbajnë me vete çanta shpine të shkollës që peshojnë deri në 5 kg, gjë që në afat të gjatë ka të ngjarë të ketë pasoja negative shëndetësore për fëmijën. Para disa vitesh në Universitetin Shëndeti Publik dhe Sporti në Bullgari, është bërë një hulumtim lidhur me posturën e fëmijëve 6 deri në 11 vjeç.
Në këtë hulumtim, si mosër janë marë 2.129 fëmi, ku prej tëre 1.757 kishin deformime të shtyllës kurrizore, ndërsa vetëm 372 kishin qëndrim korrekt të trupit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të kësaj bisede, doja të ndalem pak nëse nuk e trajtojmë në mënyrën e dur ose trajtimi keq në fakt. Çfarë pasojë ka? Po, dihet e kryesorja puna kryesore e fizioterapisë në këtë rast është të ndal, të mos progredoj më shumë shkolla e deformitetit. Të ndalet dhe të përmirësohet aq sa ka mundësi, sepse dihet se deri në zero shkolla asnjëherë më nuk ka më kthy, si janë deformitetet që janë permanente. Por pa tjetër ka shumë rëndësi që të trajtohet në mënyrën e duhur. Profesionale. Profesionale, pa tjetër. Janë ushtrimet e veçanta, janë metodat e veçanta, ndërkombëtarisht e njohura të cilat merren me trajtimin e deformiteteve të shtyllës kurrizore. Mirë, me çfarë do ta përfundoje, ke edhe shumë plane të tjera, na thuaj pak me që jemi krejt në fund. Atër, deshta të cekse, pas e këm përfëndu hulumtimin, jam drejtu në komunën e PES, tek kryetari komunës, drejtori i arsimit dhe drejtori i shëndetësis, dhe kam marrë përkraje prej tyre, pasi që rezultatet kanë dalë, fatkesisht to që kanë dalë, dhe shumë shpejt do të dalë me hapa konkrete cilat kanë të bëjnë me diagnostifikimin dhe trajtimin me ko dhe që i përfshim të gjitha shkollat e komunës e PES. Dhe besoj që do të ketë sukses gjithë kjo iniciative juja, edhe do të jeni model edhe për shkollat e tjera, pse jo. Profesor, me çfarë do ta përmbyllje temën të rëndësisë së sportit, të shëndetit fizik, mendor dhe të gjitha me që lidhen me sport? Pa diskutim. Unë mendoj që shteti si shtet edhe komunat në veçanti duhet të kenë një strategji të zhvillimit të sportit, duke filluar nga infrastruktura, nga stafi profesional, dhe e gjithë pjesa strukturore, organizative, për të pas një sport të mirëfillt, sepse vetëm në atë mënyrë mund të jemi në koherencë me kohën edhe me avancimet bashkore që i shohim në perëndim dhe kemi pak problem për të realizuar ne këtu që thash është temë e veçantë e cila duhet të diskutohet, por gjithsesi hapa pozitiv ka, gjëra të mira po ndodhin dhe shpresojmë që në një të ardhme të shpejt të kemi sa më shumë në ambientet sportive, rini, po jo vetëm rini, po edhe mosha e mesme, po edhe pensionistët, është aktiviteti fizik kërkohet dhe është i preferuar për çdo mosh. Të gjithë si duke ne pensionohemi pak më herë, duke angazhuar vetëm fëmijët, ne mbese. Mirë është që fëmijët të angazhojnë, por edhe prindërit edhe moshat që thashë e mesme edhe menën gjithë me sport, sepse ka vlerat e veta dhe ka efektet pozitive. Po, a ke ndonjë porosi tjetër për shqiptarët me që jemi në fund? Vetëm, i këshilloj se fëmijët dhe prindrit të kenë shumë kujdes me qëndrimin e tyre, dhe prindrit dhe mësimdhënësit i përcjellin në vazhdimësi rritjen dhe zhvillimin e fëmijëve, dhe nëse shohin deformitete, këto duhet të diagnostifikohen në mënyrë profesionale, prandaj t'i drejtojnë ata në këshillim të fizioterapeutit apo ndonjë profesionist tjetër shëndetësor. Po, faleminderit shumë për kohën që ndatë sot me ne dhe këshillat. Faleminderit dhe juve për hapësirën. Faleminderit. Ju ftoj të jeni në mbetutje me Klan Kosova, takohemi me edicionet e radhës të familja ime, ju përshëndes dhe ju dëshiroj vikend të këndshëm. Mirupafshim.